Arratisu Shtigjeve. Merë valigjen e dëshirave me vete. Lëre kujtimet e vjetra të treten. Ndis gramafonin e zemrës. Dhe dëgjoj një melodi të bukur, duke thirrur një ritëm jete. Noto mes tujrave të turbulla. Me dritën e shpirtit ndezur, mbijeto në detin e trazuar. E si gjithmonë, durimin bëje të fortë. Ti mundesh me arrit anijen e shpëtimit. Vrapo e kape atë në kohë, niso e prite, po vjen për ty. Ash nisë me të shpëtu nga dalgët që të përplasin sa tje, aty e këtu. Pas rebesheve do t'linin ylbere. Vesh mos e mbyt valigjen e dëshirave. Ruaje si sytë tu dhe keme pa. Katërmbëdhjetë janar 2022.